është mbështetje e madhe për policinë, jo është tarë për ngushëllime, që në kohë është tarë që me mbështet policinë këtë rast mjaftë rran, edhe në që dje kemi pas një rast tragjik në Istog, ku kemi pas dy humbje të jetëve, ka humbër jetën një polic, gjatë të shkëmbimit zgjarrit me një person që ka tentuar të bëjë një grabitje, ku me vonë policia i ka neutralizuar edhe atë, dhe kemi pas një gjendje mjaftë rënë, meqenëse se kanë qenë në rrezik edhe qytetarë dhe punëtorët e bankës edhe shumë njerëz që kanë qenë të afër. Fatmirësisht kjo ka përmenduar me dy viktime, ka mund të jetë shumë më keq. Unë jam shumë krenar që policia ka arrit që të shpëtojë qytetarët të intervenojë me kohë. Ne të kohë jemi shumë pikëlluar që njëri nga policëtarët është qelluar dhe me vonë ka vdekur. Mirë po besoj që ka kryer punën me heroizëm dhe ka bërë një punë shumë madhështore në shërbim të qytetarëve. Është tragjike, por në të kohë jemi shumë krenar. Faleminderit dojtari, i nderuar minister, pra dje ka qenë beshoj një ditë e ndihshme, e dhimbshme, beshoj për krejt Kosovën, gjithë qytetarët kanë qenë të prekur. E vërteta është se ajo që ka ndodhur dje nuk është e para. Kemi parë raste ku mes ditë, me anxhata, me sopata, në qendrat banuame, pra jo diku në për shkaje të vendbanimeve, ka pas sulme në pranë, ka pas plaçkitje. Dje epilogu i një ngjarje të ngjashme si këto që i kemi pa më herët është një polic që i vram detyr, pra një familjar, dhe një kosisht edhe një sulmus në këtë rast një i involvu në plaçkitje. Polici në mbrojtje pra ka shti, në mbrojtje të vetës të rendit, edhe ka pagu me jetë një kosisht edhe sulmusi. Tani, unë ka marrë dhe mi u shprej në ngushëllime, të gjithëve pra edhe drejtorit që dje kem qenë në komunikim me te. E falenderoj për mënyrën që e ka menaxhu dje gjendjen, pra matutjen në tanësi. Edhe po ashtu edhe mi u dhonë përkrahjen policis. Ne nuk kemi zgjidhje tjetër, po është mos me leju që pra kriminelt me voligjin në Kosovë. Është e pamujshme me leju që këto skena e këto zhvillime me ndohë në Kosovë, policia do ta merr përkrahjen, pra në tanësi çka do të nevojitet. Si mos me leju e që kriminal me marr ligjin dorë, mos me ndohë pra në gjaje të tilla, dje kanë mund të më vra fëmi, gra, kanë mund të më vra plot qytetar të pafajshëm. E ata që e tha drejtori o fat nuk o fat, i na dhimë shumë edhe këtij dhimë shumë edhe jemi të prekur me ata që kanë ndodhur dje, po ju siguroj që mundësia ka qenë dje shumë më e madhe, pra jo keni pa dhe skenat. Deshta po ashtu me e theksu që policionet e Kosovës pra, do të marrin këtë veprimet që me përkra policin përgjësi, kërë kemi folë për rritjen e pagave, për policin, për ligjin për sigurimin shëndetësor, sigurimin jetësor, për sigurimin pensional, edhe jemi kritiku në rastet caktume, pse po bëjmë kështu për polic, pse po rritin pagat për prokuror, për gjyqtar, po mos harroni parën dhe ligj pa siguri, nuk ka logjikë. Ne se me qenë sa është varrimi, do të shpatë ditë zije nga prezidenti i Kosovës. Kësisoj, besoj, kjo do tjetë një ditë kthese, pra jeta e policit edhe rami ati në detyrë dje, do të abon një ditë kthese, një ditë, po thamë, për leqë. Po, kemi, kanë punu shumë, pra ligjit kanë avansujen, gati në fazën finale, u menej që në ditë e parat janajt do të filloj me i procedu këto ligje, një nga një. E rëndësishmë është se ka një kohë, drejtori ashtu, ministri ashtu, që e kemi ndryshu qasjen dhe i policisë, pra ju kemi dhonë përkrajen e nevojshme. Besoj që kjo përkrajen dhe do të rritet, edhe mora premtim prej ministrit, prej drejtorit, prej kolegve që vërtit do t'jenë nivel dhe tyres. Pra tash jemi dhe në prak vitit 3, apeloj të qytetarë që mos i grajnë makinave në ndikim të alkoholit, e dim se po ka shumë aksidente, sidomos edhe ardhja bashkëdhetarëve, pra mos ta kthejnë festën në zi, në dhimbje. Nikosisht apeloj të policion dhe tyrë që vërtit pra mos shojnë për. Shambull i djeshëm duhet jetë një shambull për gjithë që ligjë o ligjë. Kërëministra do të vizitoni sot familje? Do të marrë pjesë në varim nesër, edhe me siguri gjatë ditës do të shoh me drejtorin me tje, po nesër do të jam çdo gjithçysh varim, do të jemi afër familjes në të gjitha kërkesat potenciale që ka familja, e do të qëndrojmë afër. Zoti kryeministër, u kërkua në mbledhjen e fundit të qeverisë të shtohet numri i policëve, çfarë do të bëni? Po ka veç kemi filluar procesin për shtimin e efektivëve, pra veç unë i përcjelli në planet për rritje të efektivëve të disa njësive që janë më rëndësi.
po shihet që pra jemi të ekspozuar, një pjesë e këtyre pra kriminalëve kanë karrierë bushme kriminale në përperëndime, në për vepra të tjera, si rasti i djeshëm, hetohet që personin fjalë pra ka pasur një karrierë bushme kriminale në vende të tjera, nuk është pra rasti i parë, as i sulmit me armë, as i zhvillimeve si dje. Nuk kemi zgjidhje tjetër për pas, po them edhe një herë, me garantu gjithkuj jetën, pranën dhe me garantu ligjin. Ne nuk do të lëshojmë pengë këtë drejtim.